ju themi mirë mëngjesi nga studio Radio Televizionit Fontona dhe ju përshëndes po ashtu juve që jeni në shoqëri në këtë fundjavë me televizionin ton, me radion ton, me atë që mund ta dëgjoni në internet, në shkabaj, në YouTube, në Facebook, në rrjetin toksor, satelitor, hava, zhag, ka do që të shkoni, ai që ka vullnet më na përcjell, ka mundësi më na përcjell. U paralajmërova që musafir në studion ton do ta kemi për pak minuta bashkim Sulën, ushtarin nga Shkodra, i cili në kohën e luftës o bo pjesë e luftës e ushtrisë çlirimtare në Kosovë. Të mos flas unë, po le të flas në vazhdim bashkimi vet. Bashkim, përshëndetje, mirë mëngjesi dhe mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Mirë se ke ardhur nga Shkodra. Respekt. Nga Shkodra thënë. Qa thot Shkodra më bashkim? Mirë, shumë mirë. Deri tash jena më e lart. Si jetohet në Shkodër? Po tash edhe pa punësi ka të molle. Ka pa punësi? Pa punësi ka të molle. Jetesa nuk është edhe fort e mirë se kur je pa punë, kur s'ke të ardhur na kërkon, jeta nuk është edhe fort e mirë. Por dita e punë me dashamirës mos na lov Zoti pa ta. Për shembull, atje në Shkodër ka shumë njerëz që janë jashtë me siguri. Janë mërgat. Janë nëpër botë, i falenderoj të gjithë. Shumë shqiptar anë mund botet, i falenderoj të tonë pa përjashtim, i falenderoj edhe një herë po them, i falenderoj të tonë ata që kanë kontribuar për familjet teme, Zoti ju shto bereqetin. Unë kam marrë këtu me i falenderoj të tonë shqiptarët anë mund botet, sidomos Radio Fontona që kontriboi me tonë shqiptarët diasporës që i kontribuan për familjet teme, Zoti ju shto bereqetin. Bashkim në pikat shkurtra edhe nga kronika që kemi bo kur ishim të këtin vizit atje në Shkodër, por edhe në një bised telefonike që kemi zhvillu me ju herën e parë kur na ke kontaktue, do të kthehemi edhe një herë mas edhe ta përsërisim kështu në mënyrë telegrafike ç'është ndodhi që ti u bone pjesë ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Eksakt. Faleminderit për ftesën që më keni ftuar. Kjo ka ndodhur para 22 vjeç që shtoj takon mos u gabosha. Unë jam kënë në kohë 27 vjeç. Gjithkush ka ata vujtjet e veta, hallet e veta, por unë kur i kam pa refugjat që erdhën, që i ka debu Serbia i ka debu njerëzit, mu smullim tjeta kur shfaret. Smullim tjeta, vullnetar, jam nisë vullnetar me forcat e mia. Edhe kam ardhur në Kuks, a kënë batalioni i Shëde Galica mos u gabosha, edhe jena mbledh atje forca ushtarake, edhe në kanë da në përpika. Jënë kanë ushtar për i tonë botet, jënë kanë shqiptar Qipnis, jënë kanë Macedonas, Kosovar të ardhën për i botet, edhe jena shpërda. Mund ka ra leturia për më ardhë në Mitrovic. Veç një vujtje, lene që jam plagos, vetëm një vujtje që kam vujt të Drini, me kalu e Drinin, atë vetëm një zot e din. Këtë Drinin e bardha, po? Drinin tuj, të ura, nuk kena mujt me kalu të ura, për arsye se ishin forcat e Serbis, ishin nur. Edhe nas mujt me kalu, veç këna hinuj. Veç një atë se, aty kam pa vujtjen e jetës teme, aty thoshtë të bëdes. Kishte ujë shumë, ujë normale, ishte koha e ftoft. Ishte koha ftoft edhe bora ishte malit. Ftoft acar mungëri. A ishit armatosur ju? Ishit armatosur. Armë t'i prut me vete kur Armë ne kam dhënë batalion aty. Batalion, po. Ishi shumë veta. Normale. Sa varfërsisht. Mund t'jena kanë 18 me të rezi që kena e udhtu, komandantin e kanë pas një sa bo paramet, Bajër Kajtozi na ja kanë kryesori që nuk ka prej përpara. Edhe kena shku Mosanena, gjithmonë bëhen fjalë kompania kena ecë. Po, a mundesh me ditë në cilin vend, cilin fshat e keni kalu ashtu Drinin se? Drinin e kena kalu te urat e kësaj, si quhet kjo? Te ura e shenjtë atje, po? Urat që vjen për marr po dhe? Po? Ja ty, ja urë me fjalë na kena kalu sipër. Kena kalu sipër ure. Sipër uret. Edhe kena ardh sa kena ka bë rrugën e përmale. Mosanena kam shkuar në batalion në Vaganic.
atje jam taku me komandant me fjalë komandant Klinën se Sheremet e ka emrin, jam taku me te. Sheremet e mbi emrin qyshe ka Jashari. Sheremet Jashari. Komandant Klina. Eksakt. Me atë jam takue, ai i ka thonë Batir Kajtazit, tha, ne do të me morë, tha, me qu, me registru, tha, do të registrojnë kushtoha. Nuk e di për zote mua tepër, nuk i muaj men. Aha, po normal, normal. Do vite, janë të Po, janë 22 vite. Edhe nuk i muaj men fort mirë, tana rrethon. Detalet. Po. Veç di me tonë, këna nej, një 2 saat, një ashtu të ju, ashtu, i ora 2, nuk e muaj men shumë mirë. Po. U dha një urdhën që na duhet se zban me shku në Kushtov për arsye se një serb, një plak serb, dha urdhën, tha, ai tha do të bëhen, tha, një, se i kanë mbledh, tha, ata popullotën, tha, edhe do të bëhen, tha, një masakër. Edhe ne na do të për me dal një pozicion që ushtria jonë me ofër në me dal më shminet. Gjithmonë bëte forcave serbe. Forcat serbe. Me dal më shminet që ushtria jonë me dal kështu që s'muni ashtu nuk mi kapën rreth. Tonë kryesoja ishte që do shimi zonë gjatë. A ishit shumë ushtar? Na ishim mund të ishim një 6-7 vjet, por në Borboniç unë kam hongër bukë të një shtëpi. Edhe kur kena dalë para saj shtëpie, nuk e dim kush ishte ajo. Nuk e di me dek. Nuk më imen, vetë se di më imen një gjë. Kur kena dalë para saj shtëpie, mund të kena shku një 20 metra, është bombarduar e shpive. Na kena ra në prit direkt. Direkt kena ra në prit. Si me hi, midis një saj, një shtu. Na kena hi, i thojnë të qezë mja Borboniçit, na kena ra në prit. Te kroni i Borboniçit na i thojnë. Aty kena ra me një herë. Në prit. Direkt me një herë kena ra në prit. A thu ka përcjell dikush? Nuk e di, dikush na ka spionua, nuk e di diçka, a kanë, mu nuk e di, nuk di. Veç u bombardu shtëpia. Atë u bombardu. S'dini çka ka ndodhur më shumë. Çka ka ndodhur më atë shtëpi, nuk di kur gjao më tepër. Te kroni i Borboniçit. Eksakt. Veç se di me thon një djalë prej Skënderaj, a prej anej nuk e di, atë e kena çujt ton ushtria ka çujt prekaz. Për një arsye se aty i kishin tamtuar komplet familjen. Ati ushtarit prekozit, ai me bazë zoti mrekulli, nëse është gjallë një person me emrin prekaz, kur a kanë ushtar, më që kënë, ju lutem, bau i gjallë. Bau i gjallë për këtë shkodronin që ki bajt në krah. Bau i gjallë, të lutem. E ku je plagusti? Unë e jem plagosë në Borboniç. Po qaty. Qaty një atë prit. Qaj ushtari i prekozit mund ka bajt në shpinë. Edhe më ka qenë në spital, kur kanë dalë atër 400 metra përpjet, i kam pa ushtarët, ata ushtarët e mi që i kam pas me veti, i kam pa rraf për tokë, edhe më ka të letë, të fikt, edhe s'maj me në ma kore se në botë. Më kanë qenë në spital, më kanë mjeku, një plumë më ka metë në trup, edhe e kam sot prap, edhe më kanë qenë mësënejnë, më kanë transferu në Shqipni. Edhe ma, qysh atëherë ma, unë e si di ma. Edhe nuk i kam mrapa me fjallë që mi thonë diku që unë jam kanë ushtare, jam kanë kështu, jam kanë ashtu, por si kam mrapa për kulisën. Po, atë ditë e sot. Veç falë shqiptarëve, falë ati djallit nënë si është në Francë, a i më thëtë bashkim, tha, ishte i ditë të i rosh një si dënë zoti, unë ishte ti mdjellë kalojqa, e më thëtë bashkim, tha, në telefon. A i më të impo në komër mu, në telefon, më thëtë bashkim, tha, qa kje, tha, që qalën? Kur gjohë i thosh, jam plagosi, thosh, kam i plumë trup. Ishte une. Po anë i gjohë të keqe, a i direkt ka incizu. A i gazetar, me fjallë e ka incizu. Ka në fjallë të mija, ku ki marë plumin e, ane, këta i ty më pyet mu. Unë i thosh, më kanë luft, i thosh në Kosovë, po nuk e kam problemi, i thosh për acion. Dhe si kam mra, po i thosh për kurisëm, pse e kam bo për shpirë të emin, edhe kam ikë me njetë me dek. Unë se më ka falë zoti, pa kërëndësi ko. I ta në kanë fjallë të mija që kam folë. Tjetër... Qysh ndodhi ti që rave në kontakt me komandantin tonë në televizionin, cili ishte ai Top Channel, a shka ishte? Në përmjet këti djallit në Francë, që të kontaktojnë në telefon? Po, këti djallit që më ka kontaktu në telefon, më ka thonë mu këki pos komandant, unë jashkaja komandon Klinën, edhe ka që kenë më beti. Mas një javë të më kuarë zorë të shpia, që duhet bajt lumëtën, edhe kam shku Tarbon Osmani, se ka kish, unë menova se të shkëm po spjegom lirëshëm. Unë jam keni martum 2 herë. Po. Unë menova se më kanë bo vojzat. Vojzat i kam mi 13-14 vjetë pa i pa me sy. Edhe sot që i flasë. Ata janë në Gjermani, janë me nonën e vetë,
Edhe kështu që unë menova, më kanë bërë vajzat edhe i gëzu. Kam shku, i gëzu, thash. Por kur ndoli komandanti... Ke prit që po kontakton, po ishe vajza. Vajzat e mia. Aty të shkoj mendja. Aty më ka shku mendja direkt të vajzat. Se të komandanti unë jetën i kisha dhonë se ai person është gjallë. Cili do të ishte gëzim më i madh për ty? Gëzimi më i madh për mua kanë familja normale. Është normale. Normale se unë kam 13-14 vjet, pa i pa me sy. Që si ke pa? Si kam pa me sy, e vetëm si kam fotografi, kur gjë tjetër. Kam fotografi në telefon. Shkova në emision? Shkova në emision edhe më thot Albona, dikush ta ka ortha me ta bën një surprizë edhe do të na thush ta atë flasin o mos flasin. E kujtoj atë fragmentit tesh, edhe të shpreh emocione vetëm lloja. Thosh, unë nuk u besoj, thosh, jeni ti mrejt, ti mashtrue. Një kohë që unë kisha ballë për ballë personin. Komandantin. Unë e thosha, ai është i dekun, ai thotë për mua që jam i dekun. Njëri për tjetrin? Njëri për tjetrin, me fjalë që 20 sa vjet pa komin ku me një. E dinit për vdekun njëri tjetrin. Unë për mua për që isha ushtari i tij i dekun, unë disha për të që është i dekun. E kështu që nuk di, asun me spjegu si veç di me thonë, aty jam lumturu tepër, se su besësh asyve. Cili ishte ky komandanti? Komandanti Sheremeti. Sheremeti. Klina. Klina. Aty jam mrekullu. Vujtjet e mia janë qysh 13 vjeç. Unë qysh 13 vjeç vuj. Kam pas probleme, se tash është një gjë që po jeta i ka këtu? Jeta i ka, po unë kam pas shumë probleme të mëdha. Kam pas probleme të mëdha familjare. Po. Edhe unë, si karo shi, si karo burë, si karo breshën, unë kam pas probleme tepër të mëdha. Familjare, personale të mia. Të mia. Unë jam rrugësh një jetë. Një jetë? Qysh 13 vjeç. Një jetë. Rrugëve. Fal njerëzve të mirë, nuk më kanë lënë me shku në rrugë të keqe, i thojmë na. Por vujtjet amo kanë vazhdu që është 13 vjeç. Ato s'kan mujt më t'i hek. Ja, vujtjet s'kan pas më mi hek kërkush. Erdi puna, u martova, u bona me fëmijë, tana sen qopla. Shkova erdha në luftë, dola për luftet, shkova në Shqipni. Fillova jeta jam e filloj të mbledh kanoqe, si i thojmë na në këta në Kosovë i thojnë Lemenka. Unë jetova me kanoqe, më bën telefoni, unë jam kënë me kryen kazan të mbledh kanoqe, më bën telefoni tërë. Edhe po më thot kjo qika që ka morë kjo Drenicokja, më thot mu, përshëndetje, tha përshëndetje. A je tha ti Besioni, më tha mu. Jo, i thoshu, nuk jam Besioni, po mu më thojnë bashkim. Ishto. Edhe ma noli telefonin, i bi telefonin mos e gjysoret. I thëm përshëndetje. A mune me dit, i thëm prej ka i, unë tha jam prej Drenice, tha. Drenica është e mollë, i thosh, ti ma qilëso venin. Drenica fillon Komoran, i thosh, e zdi e gjohë Komoran drejt Mitrovic. I shtoj ju më thonë une. Më tha mu ku pëjdin tha këta venet. Skorën që i ti më difta, i thosh, prej ka i. Jam thë prej Zabeli Turës, tha komunës Drenasit. Gëso, a ba gjo me pi i kafe? Pa marë tha? Po ti në Shqipni, tha unë këtu, a ba gjo i tha, shka që është më beti? Po, tha. Net nesër, i kam hyp e autobusit Tiranës, ka morë në Prishtinë, prej Prishtinës ka morë në Drenas, është e lokali i dosmë dhe Peshkupia, aty kam e ka morë në telefon, ka arë si njeri, aty e na lidhë më sënena, edhe jem bashku me te. Kam jetu pak kohë këtu në Kosovë, kam jetu gjithmonë në Mitrovic Bahtjall, në Shqipol. Shqipol. Te Ujsjelsi, aty kam nej, kam rrujt një plak. Por, në të shpita ti plakut kam jetu, me nusën? Me nusën, gjithmonë Bahtjall. E më ka falë zoti 2 fëmijë në Kosovë, 2 fëmijë, 2 djemë, më ka falë zoti, njëni më ka falë zoti në Prishtinë, tjetri më ka falë në Mitrovic. Sot jam bab i 6 fëmijëve, plus 2 vajza, bëhën 8, por 6 fëmijë kam me veti, kam 3 fëmijë të smur, një djale kam djale në mollë që më ka falë zoti në Prishtinë, unë kam sakat,
e nuk më ecë, jeta jam është prapë e vështirë, se me 50 euro njëm sociale, nuk kam tjetër. 8 vetë në familje më rënë, plus që i nusës nuk më bojnë dokumentat shqiptare. Dokumentat shqiptare nuk më bojnë. Kur dola të arbon e Osmani, policia më thirrën mbrapa, mas një javët maksimumit i shto, e më thirrën policia, thojnë do të me bon tha leje qëndrimit për 1 vjet. Aja nuk ka drejt për leje qëndrimit, i baj thirrje vito, nuk ka drejt leje qëndrimit, por aja ka drejt me morë shtetësinë në shtetësinë shqiptare, eksakte, sepse anon e 6 lotëve shqiptar të regjistruar në Shqipni fëmija, edhe aja është me banim Shqipni, me emën banim Shqipni. Nona e fëmijëve ekziston në komunën e Shkodrës, me fjallë, si me ta thonë ti komunën prefektura, si prefektura, si me ta thonë, aja ekziston nona e fëmijëve të mi, 6 lotëve që i ka, në emri i nonës ekziston. Sepse fëmija janë të regjistruar në Malësit Mallën Koplik, edhe ekziston nona e fëmijëve të mi. Në dokument. Unë kam vu kolorë shtetnore me të në dokumentat të rregullta. Kam ardhë, nështë ta mund kem hi edhe borgje, edhe sot kam hi borgje, që kam ardhë ditu vetëm me respektu si më keni bo nerën që më keni jo në shtëpi. Nëse ka mundësi regjia, ta ndjekim pak kronikën kur ishim vizite bashkimi në Koplik, atje, derisa bashkimi të pinë dhe pak kafe qetësohet pak. Ta ndjekim një grim nga kronika. Ky është bashkim Sullu nga Shkodra, i cili ishte pjesëtar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Ai çdo ditë nga orët e hershme të mëngjesit deri në orët e vona të mbrëmjes del me biçikletën e tij për të mbledhur kanaçe. Kjo është puna e tij e vetme që e bën për shkak që bashkimi nuk gëzon asnjë pension nga shteti i Kosovës. Si në ditë të ftohta, si në mot me shi, atij duhet që tërë ditën të mbledh kanaçe alumini për t'i mbuluar nevojat e përditshme familjare. Kjo është mjeti jem që punoj e jetoj vetë i tetë me 6 misa grima, me i këtë mjetë mbledhi kanaçe gjatë rrugës kudo. Kjo është mjeti që hapu për edhe. Kjo është gjaja eme. Këta janë sanet që mbledhi, këta janë sanet që mbledhi unë. Këta janë sanet që mbledhi unë. Këta janë sanet që mbledhi unë. Me i ta jetoj, me i ta habu 8 vetë bashkë. Me këta material. Bashkimi tash 22 vite, jeton në kushte të vështira ekonomike. Ai me bashkëshortën dhe 6 fëmijët e kanë të pamundur të jetojnë në këto kushte kaq të rënda, ku ka ditë që bukën e gojes me latë e lagun, e natën mbesin pa gjumë nga frika që do të rënohet shtëpia. Për t'i dalë në ndihmë bashkimit ishin lajmëruar shumë donator, e gjithë kjo nga një telefonat që bashkimi i kishte bërë në programin e mëngjesit në Radio Televizionin Fontana. Pas mbledhjes së ndihmave për bashkimin, disa nga donatorët morën rrugën për në Shkodër, për t'ja dërguar ndihmat dhe për të parë vendin se ku jeton ish pjesëtari i UÇK-s. Bashkimi negocoi shumë kjo vizitë dhe ai tregoi për kontributin e dhënë në luftë dhe sakrificën e tij që ka bërë për të ardhur vullnetarisht për të marrë pjesë në luftën në Kosovë. Jam Bashkim Sula, jetoj në Malësit Mallë, le rrit një katon tjetër, jam rrit në fshatin Bardha të Shkodrës, edhe sot jetoj në Malësit Mallë me 6 fëmijë. Datlinja jem është me 21 shkurt 72-shit, me 1972. Le në Shkodër. Vujtjet e mija janë që 13 vjeç, kam vujt. Kur jam kanë 27 vjeç, i kam pa shqiptarët tonë të Kosovës të ardhën për i Kosovët, i kam pa tonë të raskapitun, edhe të marrum për asaj lufte, e venosa më shku me marrë pjesë vullnetar vetë personalisht,
Mora pjesë vullnetar vetë, kam shkuar në Kuks, makina deri. Mund edhe ta përcjellin shikuesit kronikën, le të vazhdon kronika, derisa ne do të bashkëbisedojmë me bashkimin. Vazhdo aty ku ngelet. Më intereson një gjë bashkim. Pse nuk gëzon asnjë benefiti as prej shtetit Kosovë? Pse, po ti a ki reagu, ti a ki kërku, a ke apliku, kur ke apliku? Ja apliku, nuk kam apliku, nuk di me... Pse s'ke apliku? Nuk kam apliku kërkun. Sepse nuk kam pas fuqi me lëviz, unë diftoha si njeri, ti do të më kuptohet. Fuqinë kam shumë të vogël unë. Fuqinë kam të vogël, ti do të më kuptohet se ti e familjar vetë. Po, kom parasysh ato unë, po... Nuk kam fuqi, se i thënë 150 euro më kanë pruni këto. Dita e punë, e rrodhën e parë 150 euro, rrodhën e dytë 150 euro, ku kam i marrë unë. Unë kësaj rrodhëm një bërç. Veç më ardhë me falenderu këtë rrodhje. Ashtë avullashatri aty. Avullashatri e falenderoj, familjarisht, Zoti e shpërblet, po shfaqen e parë. Zoti e është ai Besirqeta aty, është i Drizgjocja ne që ne ka hek transportin. Gëzom. Ku shokon një donator që ne ka pagu dreken Gjavit Zoga, e nuk e di kush kërkoj falje, cili do që tjetë falenderoj, sepse me djumi jonë ka njerës shumë solidarë. Po që faqen e borë të tonë, po që faqen e borë që keni ardhë familje të eme, Zotë i rujtë e tonë, respekt ku të që jeni. Ju falenderoj nga zemrat gjithë shqiptarët ku të që janë që kanë vudojnë për familje të eme. Zotë i shpërbleft. E deri ku kem rri me procedurat tash, a pret që një dit... Unë në presh një dit që dikush do të reagojnë për më ardhën me më trukit, se unë nuk jam i Zoti me trukit kërka. Po. Unë e drejtojmë drejt, nuk jam i Zoti të trokas dika në për dyrë të kërku. Në për institucione. Unë nuk kam fuqi. Presh kush mund të reagojnë dikush që me thonë, o Zotni, hajde ti Zotni, ose më ardhë dikush me më marrë, që me më qu një bazë me i fjallë që Zotni ti do të me bojta letra. Ma tepër, unë nuk e di. A është e mushme që ka probleme me zërin musafiri, apo? Mirë është, apo? Se po reagojnë që tu, Halil Alia i me neve, sponsori programit Mëngjesit, i merë dhe Zizë Gorqaj, Ina Zeqira, i Bujar Berisha, Bujar faleminderis. Gjevat Regjaj, Adem Ibraj, Shaqir Bushati, Benjamin Ramoni, Valon Gashi, Uk Shala, Gjevahire Majala, jënë të gjithë këta që për ju përshëndesin, po unë nuk po i lexoj ma gjatë mesazhet. Po për jashtin, faleminderis për i të në. Sidomos Bujari, faleminderis për i Bujari që më kanë eru. Faleminderis. Ahmet Zeqira, i Kia Mehmeta, i Nimona, i Gzim Bala, Allah Zoti bërë që të tonë, faleminderis. Hamdi Ibrahimi, respekt për ju zotri, të ndihmovt Zoti, je fytyr hapur, e jo si ku këta që i kemi se shka kanë bo. Edhe një herë deklaroj publikisht i tu, unë nuk e kam bo për miliona, as për kur gjanë në botë, as kur i sen, unë e kam bo vetëm për gjak trupit tem, unë kam ardhë me dhonë jetën, nuk kam ardhë për medal për është, unë kam ardhë vetëm thjesht për një njeri i thjesht. E kam bo vullnetar, edhe më interesën mu kur i sen botë. Unë se kam bo për miliona, edhe mos u bo kur i sen, unë mjafton se e kam bo me zemë me shpirë. Unë s'më interesën kur gjanë botë. Ju gëzosh i liri, me djenë e me nipa. Vitor Bardhi thot notja e mirë TV Fontona ju përshëndes të dyve, edhe jeni heroj gjallë dhe respekt për juve. Faleminderis gjithmonë. Refazum Rambo Avarb, respekt për bashkimin, të lumt o burë. Shumë faleminderis. Pastaj Ilmi po ka regulloni muin se jeni 3 muj para kohe. Gushti nuk është muj 5, por është muaj i mojt muj 5 të data, me siguri keni gabu atje.
që e keni shkru respekt për gjithë ushtarët të UÇK-s të ta Gemconi edhe për mysafirin tuaj në Shumë studio. faleminderit. Shumë faleminderit. Respekt për bashkimin mbas 22 vitesh dul ushtar i plagosur thot Ganisa Dikaj. Faleminderit për respekt. Mbas Faleminderit. 22 vite. Shumë faleminderit për Zoti rujt. Mos vlodh Zoti pa juve. Sulejman Krivanjeva thot zesh përshëndet ma këtë vëlla patriot. Pa shfaqjen e bardh, faleminderit vëllajem. Endrit Monvraj, Musa Kraku, Fatmir Bekaj, Fabioni për na përshëndet shumë, Adnan Bajrosh Berisha respekt dhe për ullje para bashkimit dhe të gjithë luftetarëve për lirin të cilën e gëzojmë sot. Egzoshin me të mira o Zot kudo që jeni. Lut Allah vendit o Zot egzoshin me të mira. Sulejman Krivanjeva thot prej Gjermonie për ju përshëndes. Faleminderit respekt vëlla. Përshëndetje bacizesh dhe një përshëndetje të përzemërt dhe respekt për luftetarin e liris bashkim Sulën, thot Muj dhe Ryve Demhasaj. Shumë faleminderit. Respekt për musafirin Liri Regjaj Hasku, përshëndetje për ish ushtarin e UÇK-s dhe njëherit Dhondrin e Drenic, Faleminderit. Muj Fizan nga Istogu. Shumë faleminderit respekt. Përshëndetje për të modhin bashkim Shkodrën, thot Brahim Beqiraj. Brahim faleminderit vëlla. Shefqet Avdyli thot respekt për bashkim Shkodrën. Faleminderit po që e bardhë tonë. Blerim Rushiti përshëndetje shumë për bashkim Shkodrën. Faleminderit. Mirë mëngjesi Skënderbeu dhe gjithë shqiptarëve veçantë për Eli Karamelin. Faleminderit shumë për ju. Zoti ju shpërblet. Përshëndetje bashkim Sula, një ditë sa më të mirë me radio televizionin Fontona dhe respekt edhe njëherë për na thot Bujar Berisha. Bujar faleminderit Bujar. Adem Respekt, Kuqi Bujar. thot respekt, Faleminderit, Shaban Bujar. Kaliqonaj thot respekt, Nosi Nezi. Te na ka milioner edhe sigurim shëndetit do të bëhet atë ndonjëherë. Të shofim një përshëndetje për ju dhe mysafirit ju përshëndet shumë dhe kaloni mirë, për na thot Avdullah Shatri. Avdullah faleminderit vëllajem, trujt Zoti. Shumë faleminderit për idetë Allah. Pas e bardh, faleminderit respekt. Faqen e bardh. Shumë ka mesazhe përshëndetje. Shemi e gzona thot Bacizeqi insisto me mbledh pare me jamaru një shpi këtij personit. Shemi e gzona insistoni ju, mbledhni ju, tu boni ju, unë jam i gatshëm qatë ndërmjetësimin tem me bon dhe se e pat vetë bilenina ka orkeq me transmitu krejt çfarë gjendje e ka objektin banesor ku jeton me 6 fëmijë dhe vetë edhe shoqën 8 vetë me një dhomë. Recep dhe Xhejron e Regja i përna përshëndetin shumë, përshëndetje musafirin nga Nexhat Sefa edhe Fran Zhuri. Është mirë që Halil Kastrati ta ketë parasysh këtë ushtar me janë ndihmu një banes apo shtëpi, gjuna vetiteti, thot Blerim Rushiti. Gjafer Berisha, Valdet Kabashi, përshëndetje nga Dortmundi, respekt për bashkimin, përshëndetje kemi me qindra përshëndetje. Faleminderit onë kudo që jeni. Bardhe Ganimet Avdia i po ashtu po të përshëndetjen shumë, Mustaf Sejfia i, respekt për bashkimin, Zike Rugova Shala, respekt për këtrim, ky ka qenë të nën Drenic, thot Naim Hoti. Eksakt. Sa ke qëndru në Kosovë në lufti? Në luft, një vjet. Një vjet? Në Rumullak. Një vjet në Rumullak, në 98 deri në 99 në maj. Dej maj, pak pa përfundu luft. Eksakt. Për pak. Një ato, në kanë arrohet në pritën e funit që kanë arrohet, prita funit a kanë në Burbunis. Prita funit a kanë kur kanë hongër bukte një shtëpi atje, unë e tesh me shku, unë e moj me në shtëpinë që është dëmtume. Unë e moj me në shtëpinë, vetëm një herë. Te Kroni Brabonicit. Bravo, u bashkë 1 vjeç. Te Kroni Brabonicit, aty është, a kanë një shtëpi pak pa ofru te prita, pak pa ofru, te prita kanë një shtëpi në krejt në rrasë malit, aty kanë hongër buk, na kanë qitë familjar, na qitën buk, me fjallë, edhe na u dëshin për me ecë, sa kanë dalë për i shpijet, kanë dalë mund të kena ecë një 50 metra, a bombardu shpija. U kanë përcjell forsat serbe. Na kanë përcjell, dikun nuk e di, dikush ka pa dita, diçka, na kanë arrohen për i direkt.
A të thonë ty Bashkim Nuza? Bashkim Sula. A Sula? Unë kam dokument shtetor. E, ashtu se Nuza, ka Jo, gabu nuk dëgjuesi. kam Ja, lidhje, ja, ja. nuk- Ja, ja, vish po thot për shëndetje, Bashkim Nuza, me siguri ka dasht me thonë Bashkim Sula, ushtari i liris, po thot Sajit Ahmeti. Jo, unë kam dokument shtetnor. Respekt me ushtarit proces, dhe respekt për veprën e që tij, ku po është- thot Zeg Berisha. Po thotë tu Bashkim Sula. Aha. Është që nuk e di a mund ta fokusojnë Kamera, po, me kamera, siguri. Urna, Bashkim Sula eksakte. Ashtu. Mirë, për shëndetje për rrëteve fëntonën dhe për mysafirin në studio. Zoti i dha shëndet dhe Zoti e ndihmoft. faleminderit për Barë ju. familjen e tij të bukur me plot fëmijë. Zoti ja rujt fëmijët, pasuria më e madhe janë fëmijët për familjen e tij, thot afra, afra. Unë për ta jetoj, unë për ta jetoj. Se unë jeta jam e kam marru qysh një herë për gjithmonë. Por unë sa i kam ata fëmijë gjallë, unë për ta jetoj. Na jep adresën e saktë këtij legjende, të bisedojmë konkretisht, apo ma jep një numër kontaktues, tregoma Po, që t'ja u... numër Shqipnis, po ta jep direkt. Shqipnis. Ose në Facebook, e keni Facebookun Bashkim Sula. Facebookun nuk keni shumë thjesht Bashkim Sula. Veç kur shkaj në Shqipni se këtu nuk Këtu nuk funksionon, po. Nuk funksionon. A na një numër që t'ja jep Po, këti që po e lyp, po. plus Plus 355 355 68 68 50 50 85 85 961. 961 gjatë e qove, bre. Ka qasht? Qysh me mojt men to? Po. Plus 355 68 508 Jo, na i thuj 50. po, 85. 50 96 1. Shumë bukur. Eksakt. Që këti dëgjusit që po e kërkon e krem spahiut. Faleminderit, respekt, vëlla. Mirë. Unë du më kërku falje prej dëgjusve që për shkak se dashte me i dhonë pak hapësirë me shumë bashkimit, përshëndetje Zotrizeqe, përshëndetje dhe mësafirin deshta të pys a e ke njoft Avni Koshtovën, i ndjeri të kovdeky Avni Koshtova. Avni Kushtova, po. Avni Koshtovën. Po. Po Po, thot, shumë i vjeç, po. e Menir Zhabari, po thot, Eksakt. Avni Koshtova. Po. Edhe deshta me ju kërku falje dëgjuzve që nuk mund ta transmetojmë kroniken e djeshme. A lojmë fund, a lojmë për nesër. Ha? Hajtë lojmë për nesër në program mëngjesit kroniken e djeshme që kemi bo të ura Januza në Lubozhdë. Kërkojmë falje, po agendat janë këtu, me siguri ka ardhe mësafiri tjetër. Kemi një urim familjar. Bashkim, a dënë mi përshëndet edhe një herë dëgjusit? I përshëndes gjithë anë e mund botet ku do që jeni. Zoti rujt, faleminderit, respekt. Po që faqen e bardh. Zoti është për blefët e tonë, ata që kanë vu dorën në zemër për familjen teme, Zoti i rujt. Shumë faleminderit. Bashkim edhe një herë falemderit në emër të krejt shikuzve të radio televizionit Fëntons, e ne po e përmbyllim pjesën e parë të programit të mëngjesit për të vazhdu me pjesën e dytë, do t'jemi me Januzajn, edhe arsyeja pse do t'jemi bashkë është promovimi i një libri, të cilin ditë me pare kemi transmitu dhe një kronik në rastin e promovimit publik të këtij libri që është bo, por ma në detale do të flasim në pjesën e dytë të programit të mëngjesit, por do ta përmbyllim me një këngë dhe me një urim familjar që thot urim me ditëlindja vllavi jem, maj mirin bot, inshallah i mbush edhe 100 vite me shëndet e lumturi. Inshallah Zotit sjell çdo të mirë në jetë, i bofsh 100 lumtura pranë nesh, vllavi jem, të uron motra jote gjitha të mirat në jetë, je shtyllë familjes tonë, mburremi që të kemi vlla dhe kem një vlla siç je ti. Prandaj nga zemra të uroj gjitha të mirat e kësaj bote. Qofshim me ty edhe familjen tonë, festofsh edhe shumë vite të tjera të lumtura. Të donë motra shumë, të uron motra jote Zade Osmanaj. Urim special për vllavën Muharrem Hotin me këngën e Afërdita Demakut, kush të donë ma shumë se motra. Pra Muharrem Hoti sot i ka bo
58 vjetë është ky që po e shifni, një shok i imi i mirë, i ngusht, një punëtor i zellshëm, një njerëz që kur kem pas nevojë ndonjëherë edhe na u ka gjetë edhe na ka ndihmuar dhe kështu që Muharrem hot 58 i bofsh 111 besoj që të mjaftojnë këtu. Shkojmë me këngën dhe do t'i lëm radhën rubrikës së përkujtimeve dhe me pastaj pa humbur kohë do të rikthehemi për të vazhduar me pjesën e dytë të programit të mëngjesit. Bashkimit i themi miru pafshim herë tjera. Respekt, faleminderit, respekt.